Në qendrën e qytetit, afër bregut të Vardarit, afër vend banimeve dhe salës së sportit të Boris Trajkovski, disa orë po digjet deponi. Tymi dhe era e keqe po shpërndahet gjithandej. Zjarfikësit me tre automjete e shuajnë zjarin. Dhjetra cisterna me ujë janë harxhuar, por zjarri ende është aktiv. Pushteti lokal ka angazhuar edhe eskavatori i cili ndihmon që të mbulohet deponia. Bëhet fjalë për deponi që ka hapësirë të madhe që është e ndezur. Bëhet fjalë për deponi me mbetje të mëdha. Kemi intervenuar me 3 automjete dhe 6 zjarfikës. Deri më tani kemi shpenzuar rreth 50 tonelata ujë dhe zjarri është vendosur nën kontroll dhe tani po bëhet shuarja. Nga komuna e Karposhit thonë se ata e kanë pastruar deponin, por qytetarët e pandërgjeshëm vazhdimisht hedhin mbeturina. Me shumë gjasa bëhet fjalë për hedhje individuale të mbeturinave dhe ndezje të mbeturinave që duhet të konfirmojnë shërbimet kompetente, përndryshe inspektorati autorizuar ekologjik nga komuna e Karposhit me njerë doli në teren, ndërsa komuna përsëri merë përgjësi që të pastrojnë mbeturinat e ndezura. Në të njëjtën lokacion, zjarë kishte edhe vitin e kaluar, në muajin prill. Pas jarit, komuna e Karposhit dhe qyteti i Shkupit filluan me pastrimin e deponisë madhe, ndërsa u paralajmërua se në këtë vend do të ndërtohet park.